Ti duhet isha ty, unë dhe e shtu bukur. Këndon tun kumëria, jo po këndon. Po ti u desh të iknin vajzat a këndoj të këngën, se si të vajzat bëshë që djallë trendi. Po jo, më të vajzat këndoj e vetëm Jesse J. E bra, po qeshi këngët po vullohet. Vetëm Jesse J. Se kështu duke të quna trendi me rrugë. Oke, bukur, se me gjera lafi përshëndesin vajzat këndoj që ndodhen, përshëndesin gjitha ta që i duan dhe në duan. Po i puf të përmjet koqës, sepse ato janë puthet. Koqë! Po lëshoj koqën e puthje, jene dhe këtë nga ne. Oke, bukur. E, mi mërëve përshëndetim se vini sot që a thuk të në agon. Qërë! Bukur! Shëndet paci dhe njësë. Ate, shëndet, djalo. Biro, të me ajtë gëzua, je? Gëzua, të paca. Për këtë qeveri dhe për Edi Ramën. Këtu më ngeli. Na se kishim pas edhe për vjetorin, 25 vjetorin e femenit. 24! A, 24? 24, djalo. Vetëm Themelusit nuk ishin aty. Bravo, po jo, e disi e tha Themelusit. Kur të boti se pesa, do shkoj, tha. A, jesh nona, mërë burido. Jo, kur të boti se pesa, do thot, kur të boti 30, do vje që u me ma. Vetëm a i e pas ka njofë këtë popullë. Jo, dhe një tjetër. Pa, do dhënë ju, që bërë? Na thave sytë, të u. Bra, e, nese, në faktë, përgjësisht, gjërat po dalin haptazi dhe qartazi, mi dëruar që... është hapur ka pakur kusetës? Me gjitha ta, për redhete, i ka shpadur luft një biznesmeni, për ju vetëm, dëgjom një mua, kur ta thëlloj luft dhe me të tjerë. Së është djaltrim, kujti ka hapur luft? Francesco Begetit, investitorve të huaj. Oh, që për më tepër se kanë futur para dhe pagua njërës, kupton, nuk kanë bërë asnjë farë abuzimi, si që doli dhe nga letrat e bankave më serioze në botë. Mi pa i nuk do të di. Se më kujton atë historinë, pse flasim ne? Më kujton atë historinë e lepri që vraponte. Po. Vraponte lepri. Kanë përgonuar luaneshët. Jo, po 30 një kuaj. A, po 30 një kuaj, se është histori tjetër. Po 30 një kuaj. Qizë historit me lepri porno, ja. Oke, dhe, po pleboj pra dhe thanë, qke një vrapon lepur? Po 30 një kuaj. Po qke dhe ati nuk je kalë? Sa ta marri veshë e dirama që unë si jam kalë, tha, vanë allatët e mija, tha lepri. Pra ndaj të themi o lëleu në najonë, se po thamë o lëleu në naime, do e hanë i gjithë dhe rao. Ka dalë tjetri me darë në dore dhe po brezë tiranëve. Me që? Me darë. A, po, shpërë. Nga në tua e si... Me që kitë me që druri. Ky ka me darë. Ja venë një plakë guri edhe dëngë, dëngë. Ha, oke, kaqë. Morë staj mirë kodra që da... E, të ndalëm i pak e pjesa e pastrimit parave. Besë e kuptuat. Në fakt e kanë kuptuar gjithë analistët, gjithë opinionistët, gjithë ata komentusit e gjithë me radhë ka kuptuar që Francesco Begeti parate ka të pasra mineruar. Vinë nga Deutsche Bank për inate Edi Ramës, të Koqës e Koqërave që ka pasaj. Ndike pak të moment. Ore, mos e ka inatin me Deutsche Bank kjo se vjen edhe Angela Merkel. Dhe më thonë, jo, unë përgjësi Gjermont t'i kam inatë. Shifësha filmin tom ka dhe shovje ti dhe më përgjësi kish antipati. Po. Mos i ka dhe kymor dhe se ka një kushurin atë. Do që ka ato reminiscencat e fëmiris kjo akoma. Sigurisht, ka pas në i dajo partizan. E thash mirë reminiscencat? E the bukur pastret me kaligrafima të fërë. Oke, bukur. Që ka pas një dajo partizan kjo? Partizan. E ka pasër. E pa këtu është i nati, pra. E pa prandaj. Se kaloj Gjermani dhe i doj që i shpinë. Ta njëse majmëm që Zahon e vran apo nuk e vran. Po ka qënë Zaho, partizan ka qënë. Zaho. Zaho. Zaho djali. Jo mërë se ka qënë Daua. Daua amo Daua. Daua. Daju, Dike. Ky dokument i bankës Unicredit të Luksemburgut rëzon dyshimet e prokurorisë shqiptare ndaj biznesmenit Francesco Begeti për pastrim parash. Është një përmbledhje e transakcioneve në një tabel të detajuar që nisë me burimin e parave dhe më pas shpërndarjen e tyre në kompanitë e Begetit me data dhe shifrat përkatëse. Pyetja e parë, ku i gjeti parat Francesco Begeti? Në 30 tetor të vitit 2013, Deutsche Bank me qendër në Londër ka derdhur në llogaritë të Hidro, kompanisë së Begetit, 135 milion euro. Pra, burimi i parave të Francesco Begetit është një kreditim i llogarisë së kompanisë Hidro.
Këto para janë përftuar si rezultati negociatave për shkak të mos marveshjeve me Deutsche Bank. Nuk ka asnjë hyrje, qoftë edhe një cent nga llogarit të tjera përveç kësaj shume, 135 milion euro. Pra, burimi për prokurorin është i qartë dhe mbi të gjitha i pastër. Kjo është skema e transakcioneve që ka bërë Francesco Begeti, përveç të tjerave edhe në 4 rastet ku hedh dyshime të pabazuara prokuroria shqiptare. Nga shuma prej 135 milion euro e derdhur nga Deutsche Bank në llogaritë të kompanis Hidro në pronësi të Begetit, ka patur transakcione 4 herë në drejtim të Calivaç Green Energy. I pari në vlerën e 12 milion euro e më pas 3 derdhje të tjera bankare me vlerë 1 milion euro dhe 350.000 dhe 500.000 euro. Ja ku është edhe dokumenti i Bankës së Luksemburgut që hedh poshtë çdo grimc dyshimi të prokurorisë për këto 4 transakcione, secila ka datën dhe shumën për krah, ashtu si çdo lëvizje sado e vogël në llogaritë e biznesmenit Francesco Begeti. Pra, origjina e parave deklarohet e pastër, duke rrëzuar dyshimin kryesor për mandat arrestin, sekuestro në avans e të tërë masat që shteti ka ndërmarr ndaj Begetit dhe kompanive që ai zotëron. Ore, më fal, më sot rrëzuar. Sot, do më thonë, sot, më tha njëri ke lokali ke lagja, është njëri që është punon me dum-dum. E hongrëm gen të tha. Që qaka? Kemi për t'i pagunja 400 milion euro ati i shefi ta. Që më qaka? Kur jesh mush menja dhe këti i dum-dumit, qa për ti që s'poj mushet menja këti i dum-dumit tjetër? Këti, këti... Se ore ka njërës që nuk nëzën, më nuk nëzën. Nuk nëzën, për jo, se duat të ndane pak e pisa që thiti ka i natë Gjermanët. Jo, re, jo. Se ka filluar të mëson gjermanisht djali. Ku mëson gjermanisht? E Dirama? Unë e di që ai bredh me Benz, po kjo nuk do të thotë se ka qenë gjermanisht. Jo, e flet gjermanisht. Dëgjoj pak, flet gjermanisht. Wishli gute Freunde sind Menschen, die uns ganz genau kennen und trotzdem zu uns halten. Çfarë leo kjo abedin? More vesh gjeti. Ihr habt unser Kriegsgesetz angegriffen. Wishli gute Freunde sind Menschen, die uns ganz genau kennen und trotzdem zu uns halten. Çfarë leo kjo abedin? More vesh gjeti. Wishli gute Freunde sind Menschen. Amo! Miro mirë po, me ndek këtyre shokve dha, si su me trash kjo letra, këpëton? More vesh gjeti se qarë... Tha në emër të popullit jeni arrestuar. E pra daj. Vëtëm populli nuk është dakord, është vetë dakord vëtëm ky. Jo, unë me atë jam, po kemi gjithë botën kundra, tha, bukur. E, më vjen Angela Merkel ju fute Gjermanisës, po do vi, qëri. Do vi presidenti Kores, do më thosh edhe Koreanqe, më qërë. Edhe Koranqe, apo Koranqe, si thosh? Koreanqe. Jo, Koranqe që është? Koranqe është Koranqe, gjuhën e Koranit, ose ha Koran. Ose ha Koran, bukur. Ty të bëhë mirë. Minderuar, metemi tek një argument tjetër që e kemi zbuluar dhe mbrëm, mos gabojë tek te, jo mos gabojë, po tek tema e ditës një emision në Dark me Sonila Meçën dhe Andi Bejtën. Një nga problemet që është ngritur në këtë dyshimet e forta të prokurorisë, të policisë, e tatime drejtë birit dhe gjithë gjë tjetër, pra ishte pasurinë parave i cili ra poshtë totalisht. Po një nga dyshimet e tjera, forta ishte edhe rritja e volumit. Rritja e volumit. Një sekond, që ishi një vajzë atje. Është kjo pastruse jonë. Jo, po. Rritja e volumit të punimeve në Calivaç. Rritja e volumit të punimeve në Calivaç. E thashmë në fund se desh klasa. Kjo është akuzë që ja kanë bërë ata këti. Po, bravo. Po si është, qarë akuzë është rritja e volumit? Do më thënë, e kujt? Rritja e volumit. Vëllimit. Ka hap diskotek, Francesco dhe ka ngrit volumin Calivaç. Ah, bravo, e ka kryuar ndotje akustike. Shiko, ta marim hapasapi. Mere hapasapi. Kam një akt monitorimi të, që është shumë e rëndësishme kjo të Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore, AKBN, quhet. AKBN, bukur. Është e vitit 2010 këtu. Në atë kohë kur akoma nuk ishte hapur Agoni, akoma nuk ishte zëri dhe fjala e lirë, akoma nuk ishte ardhur as Edi Rama. Vinte Vërdall për këto mbledhje të Partisë Socialiste në Pëmthej Thashë, kupton apo jo? Dhe normalisht institucionet në atë kohë vajti bëri një akt kontrolli atje, akt monitorimi në Calivaç. Në Calivaç, për gjendjen e punimeve. Dhe shkruan qartë e pasur këtu, do më thënë, i gjithë materiali seleksionuar i digës është seleksionuar dhe depozituar. Ai është i gatshëm për të transportuar dhe për të ngjeshur në trupin e digës. Ka përfunduar gërmimi me kamionat e tyre. Ka përfunduar gërmimi i shtresorit sipërfaqes, ka mbërritur kanali devijimit, pothuajse në masën 90%, etj. Pra gjithë ky shkrimi tregon që këtu po bëhet një hidrocentral, nuk po qesen dele. Ah, bravo, bukur, pra. Për më tepër se kaq, më thënë,
ka të reguar në mënyrë të specifikuar punimet që janë bërë. Dhe mbetëm të kjo, materiali i ndërtimit është gati për të depozituar. Po. Në një masë, thot diku ke 75 metra, 90%, 87 metra, gjithë para ka dhënë kuota të sakta. Që po bëhet një hidrocentral. Bravo, në 2010-ën. Edhe vitet rrodhën, rrodhën, erdhi 2013-a që o, zoti Moci i hëngrëm. Jo, erdhi 2013-a, fap filloi agoni. A, bravo. Fap filloi çathu. A. Qa po bëhet ma ditë të centralin atje? Ok, bugur, bravo. Mirë po, pra, në luftën që Edi Rama donde t'i bënde Agon Channel, absolutisht Agon Channel, urdhëroj në përmjet prokurores po? Shpresa Sevdari. Shpresa Sevdari? Sevdari, Sevda. Sevdari. Po. Sevdari. Sevdari apo Sevdari? Sevdari. Ku ka theksin? Jo, Izaura, Izaura. Izaura, ok. Sevdari. Po. A, bravo, bugur. Ora sa, këto i tha kolegu, ma shikoni çik të kalivajin çfarë bëhet atje ku hidrocentral po bëhet atje apo po qethen delet. Ah, bravo bukur. Dhe kjo, Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore bën një akt ekspertimi tashmë. This is the same this one with this one. Yes, the same this agency. One. Por këtë, yeah, the same agency. E njëjta agjenci. Kjo është në drejtimin e Edi Ramës tash. Po, më thën prokurorja, zonja Sevdari, i ka thënë që Karafile totalisht antibetja mbrëm dhe unë e mbështes antibetin dhe në rronës pra të gjitha. Pra dhe punës antibetja Karafile është vetë. Këtë i thu Karafile ti? është prokurora jo. Pra, prokurora i ka thënë saj AKPN-s, këtyre 5 ekspert shkruan këtu, si që shkoni dhe në ekranë të uaj. Në ekspert. Po, nuk janë ekspert. Nuk janë ekspert. Janë në thjesht në punës. Po jo, pse kjo bëgjeti mu më duket nga emri që është ekspert. Bëgjeti është shefi kësaj punë, drejtuesi. Krye eksperti. A, bravo. Por janë në punës administrate. Inxhinier, ekonomist, atje etj. Do thotë dikush... Nuk e ka specifiku çfarë ekspert, se mund të jenë ekspert fushatash. Një sekond. Të jesh inxhinier në fushën, fjala bie të idrikës, ose hidrologjisa, mekanikës, nuk do thotë t'jesh ekspert. Ekspert është një shkallë më lartë, është një fletush që duhet ta kesh me vete. Sot ka ekspert. Fletush, diplom, po themi, një diplom. Jo se është fletush do si do, fletush me konturë të rregullta. Pra, asnjëri nga këta të pesë nuk është ekspert. Janë kështu, radhikos i themi në grekrit. I kanë vënë rresht për një prokurorja me xhaxhi Edin, dhe i ka nisur bexhetin, bardhylin, blerimin, ermalin dhe... Një sekund të lutem, se... Ore, të hedh tjetëri do të centralin poshtë, ashtë cikleti motë të qëmë. Se fshe tjetëri veturi, golf dysh, po ku ta fshe eshi do të centralin? Ate, po them. Dhe gjatë aktit të ekspertimit, nërkoj që do t'ju bitë të dhëna të sakta që prokurorja Sevdari, Sevdari? Ka vajtu ke këta i ka thënë, dë gjoni këtu. Qoj një hidrocentralin ku doni se ju mora shpirtin. Se mos nuk e bëtë aktë ekspertimi, si do i gjoja gjatë, dhamë, unë vatë ju, kupton? Një pyetje. Ato e panë që ishte hidrocentrali aty që po bëhe? E panë ata. Po si e si fshihet një hidrocentrali? Jo, për qive që kanë thënë ata në një nga pika 3, të ti akt ekspertimi që kërkon prokuroria, thotë, ndërkohë që mund kishin marrë këtë raport në 2010, se ka plot raportet të tjera, po e bën nga zyrat këta. Po, nga zyrat. Si që bën? Shkuan Kalivaç apo e bën nga zyra në Tiranë? Kan shkuar ose nga zyra, drejt di un po. Kan ngërë edhe një drek aty te Pelen Çamishi ka aty. Sipas shkrimit kanë shkuar në vend. Ashtu. Se atje bën mu gjëja. Dëgjoj se çto. Në Kalivaç apo te uji ftohtë te Pelen, se ka ndalo robi dhe ke uji ftohtë i fut nga dy teke. Ndoshta e kanë bërë të dyja bashkë. Thot pika 3. Shumë e rëndësishme thotë. Për zërin, pra material i selektuar. Shikoj që ta kuptoni më ndëruar. Çfarë është bërë gjatë momentit të gërmimit të malit, të shpatullave të malit, domethënë për ndërtimin e digës e pjesëve të tjera të hidrocentralit, është gryer mali dhe ku ka qenë rrëre gatshme e kanë përdorur, ku ka qenë gur i madh e kanë coptuar dhe atë materialin që është i mirë e kanë lënë mbajtas. Atë të keqen e kanë hedhur andaj po sepse nuk duan. Dhe pikërisht për këtë që flitet që është rritur volumi i punimeve atje. Bukur thotë. Më fal, është çka kuptimi është rritur volumi i punë. Këto e kanë problem që këtu po e bën hidrocentralin më të madh se ç'duhet? Jo, jo. Nuk e kuptoj. Këto kanë problem që këtu se unë kam përshtypjen duhet fut tjetrin bukur e bën më të vogël se ç'ka thonë. Këto kanë problem që pse po e bën hidrocentralin me rër këtu? Ta kishë bën me buk peshku. Ua. Se ky rro po merr që të bëjë hidrocentralin, kupton? Ky kur erdhi pushtet thoshte i duhet të gjithë hidrocentralet me Fanta Exotic. Okej. Se mund të thotë. Po prandaj. E thot pika 3. Për zërin, materiali i selektuar për ngritjen e digës, nga verifikimi në terren, pra pas kësh kërngjën atje në terren, rezulton se po? Materiali gërmuar në shpatullën e majt është depozituar po në anën e majt të rrjedhës së sipërme të lumit dhe në rrjedhën e poshtme të lumit, pra po? Në dy anët e lumenve thotë. Po ku e donin këto ta çonte në anën e djathtë? Ky proces pune, ndoshta kanë dashur ta lënë në mes lumit. E mori lumi rërën. Mos do të mori lumi të mori. Mos kanë dashur që ta mbylli lumin fare. Si kastor, po pse më çao
Francesco Bigeri Castor, ca o Castor i vogël, bukur. Edhe thotë, ky proces pune, po, nuk ka qenë parashikuar, thotë në preventiv. Dhe për këtë nuk disponohet asnjë projekt. Tani ideja është bleve ti shpintate. O zemra, kur të marroj hidrocentralin, nuk do jetë ajo rëra, ty se do e vendosin t'i këto ka problem këtë rasë, ka me të drejtë, një rama dhe zonja Sevdari, ka thënë që pse ka agjuar Begeti 2-3 milion euro për të bërë 1.700.000 metrë kubër, gati për digën. Se s'ka, shteti nuk ka paguar qoftë një euro të vetme. Dhe qoftë sa i ka marrë përsi për të ambushi digën me rër, ka bërë krimin më të madhë në botë. Diga mbushet me kanace, me qese, me pampersa, me helmeta punëtorësh, po jo me rër. Bravo, bukur. Se është kjo e komanit, po, e bëri gjaxhi me rër. Sa e qëmëtuar. Në këmë është akoma. Thotë, shëqëria ka paraqitur në situacione një vëllum prej 1.754.407 metrë kub. Rër. Është atje. Të lutem regjia më ndihmo pak me fotot, që është atje, se këta e kanë parë dhe këta në terren. Po së e qonë të rërë në Italia, ty dhe. Bravo. Bazuar në të dhënat e si për situarës i dhe deklarimet e inxinjeve, Stavri Peci dhe Ëngjë Cici, rezulton se ky sëpunime nuk është kryer. Po si nuk është kryer o tuaf? A thoni që atje është në vënd të rëra? Si nuk që ka kryer? Ja të keke dhe pamjet. Kjo me, kjo, dhe më thonë, kjo sa... Ja të keke gjithë materialit depozituar. Kjo sa mamurasi është komplet rëra që është depozituar. 1.700.000 metro kubë rërë. Kjo do përdore i për të mbushur digën. Për të bërë betonin, për të hedhur digën, sepse dy shpallë nësore janë bërë. Bukur. Pra, këta pohojnë i ekspertës, pra na i nuk janë ekspertë minon, pra na duhet ekspertë për këtë punë. Pra pohojnë që... që t'jem shumë i sakt. Nga verifikimet në teren rezulton se materiali grumuar në shpatën e majt është depozituar në kraun e majt. Pra ja ku është. E kupton ti tash, më fal. Por si thon dy inxhinierët, këto punime nuk janë kryer. Më fal, e kupton ti tash. Duke filluar nga unë ti, akademikun, ti me një shkollë të lartë normale. E nga Sonila gjithë. Normalin e Elbasanit. I kanë shku 4 inxhinierë, i kanë fund nga një kec në Tepelem. Dhe ne kemi 6 ditë që merremi çka kanë shkruajt ato. Po ky është sistemi, mor. Ky pa në shtet, ja. Ky është. Ndërkohë, dhe të mbetëm pa tek referime që thotë si pas këtë deponimeve të inxinjerve. Po, Stavri Peci dhe Ëngjë Cici. Bravo, dy inxinjerët janë pjesë tashmë e Kalivaç Green Energy. Po. KGE. Po. Janë inxinjerët e Kalivaçit. Po. Bukur. E dini që kanë thënë ato në deponimet e tyre në prokurori? Lëqite pak vetë në pjesën e pak. Po, lezoj Stavri Pecin. Po. Filimisht ku shëqëria sa këllarë. Lërë, ca AE dhe A dhe Arti, bënin punimet, materiali pasje seleksiononin të keqen me të mirin e depozitonin në anën e poshtme të digës në kraun e majt. Kaq, mbaroj. Pra, zoti Peci ka thënë qartë në prokurori që kemi depozituar në kraun e majt. Ku e kanë gjetë këta të aktit ekspertimit, ha? Edhe në foto, ku kanë shku këto të aktit e sepri pasi kanë ngrënë kecin të pelin, në anën e majtë e kanë gjetur rërën. Ta shi se nga cila anë e kanë vujtë drocedalja, e kanë vujtë mbrapa, para, ta shi... Si janë orientu, në rjedhën e lumit, pa, në qofse lumi rjedhë shumë, në kraun e majtë. Dijo, të dëmtojt veshë i brëndshëm dhe ti nuk dalon do të majtë nga e djafa. Këtu flasim ndryshje bashkë. Ndryshje bashkë. Edhe në deponijë e tyre, mastas. Mastas. Gjithë materiali është mastas. Bukur. Pra, Stavri Peci, it's okay. Bukur. Ma lidzo shokun tim Cicin. Kaloke Cici. Ëngjël Cici, inxinjer prap. Thotë, nuk e di thot pse i kam vënë këtë emër, dhe a bite me ju fare, por thotë, di që materialin e kemi depozituar në vendet e caktuara të përshtatshëm për të hedhur në trupin e digës. Po. Pra dhe ky pohon që ka një material atje. Ai me vite vjeshin ai. Nësa këtë të aktit ekspertimit, sepse prokuroria e donte, po ç'a të bëni këta çkretë? Thoni që materiali është sa një qytet atje. 1.700.000 metër kub rër. Kupton apo? Edhe dimri kaloi tash nuk ja merr lumi, do të mëse s'kan ku e çojnë. Bravo. Edhe thuan, edhe shkruan tha që ai është atje, por sipas inxhinierëve punimet nuk janë kryer, sepse kështu kanë thënë prokurori. Po vetë ai, më fal, ai mali çobani e hëngri me krap se është gjithë ai mali. Vit për vit. A hypin vit dhe e shkelin. A bravo, shkelin vit bukur. Në fakt dëmi që të bën dhia 1.700.000 euro, e kupton? Shtoj pak euro, dhe janë metrë kub rër ato. E, vajtëm pyetëm sot inxhinierin. U mbash smali dhe polli 1.000. Vajtëm pyetëm Bexhet Ziajin. Ai që ka emrin aty, Bexheti. Bexheti i pari punës atje në akt ekspertimi. Vajtëm dhe pyetëm, po kthehemi vetëm pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 44, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.